është vetëm 6 vjeç. Bëhet fjalë për Dram Prestreshin nga Prishtina, I cili që nga mosha 2 vjeçare filloi të fliste edhe gjuhën angleze. Edhe pse ende nuk ka si lëndë mësimore në shkollë gjuhën angleze, drejni e mësoj në një mënyrë krejt tjetër. Kam emrin Rene, kjo është librin jam, më I preferu. Pse është librin jam? Se ka kofsh. Princes, Dino, this is a cheetah, this is a dog, this is a zebra, this is a elephant, this is a cow. Angjesh në konsultu shiku në telefon, në iPad, ka njëherë në televizor, edhe në laptop. Kofsha ime më e preferuar është Joni. Edhe pse nuk ka filluar akoma klasën e parë, 6 vjeçari ka dëshirë të bëhet një vlogger I njohur nga të gjithë. Hey guys, today we are playing hide and seek with her channels and with my brother and with my sister and we're getting a new plaque. Comment down below guys, should we play right now or later? See you guys soon, peace. Kam qef më vë youtuber, edhe krejt bota me më po videot. Kër rritme, kam qef më vë famous, se kam qef më vë shumë me po dhe shumë follow me po. Përveç kësaj, dreni të bëlqen edhe futbole. Që ke qef më vë kërë? Futboles. Futboles, e që ke qef më vë futboles? Më po gjitori fort. Si ku është ki qafë më bua, e kina I detuar për të rrën? Po, Ronaldo. Gjatë ditës, këm qafë me bu më qunë, kur hame në gjasë mi pasu lëmët, me jo ftyrën, ta një daj për I banjës, ujna shikoj pak në telefon, ta një qona, prapë një me vëllon tem. Për fund, 6 vjeqë thotë se ka dëshirë të mësoj edhe shumë gjutë të tjera. For coming today onto my house and to make an interview. And I hope I see you today again.